Meteorologët japin lajmin e keq, ja kur fillojnë sërish shirat. Në Shqipëri nesër pritet të mbajë një mot me dia dhe vranësira. Në Përlugina në mëngjes mund të ketë edhe mjergull. Gjatë ditës kryesisht me diell, por në disa rajone pritet të jenë të mbuluara nga vranësirat. Në Maqedoninë Veriore dhe Malë të Zi nesër pritet të mbajë mot me diell dhe vranësira. Pritet rritje të temperaturave. Ditëve të ardhshme na pret një mot i ngjashëm me rreze diellore, por edhe me vranësira të erëpasershme. Mëngjeset në disa rajone mund të jenë me mjergull për shkak të intensitetit të temperaturave. Ditët e ngrohta do të ngjasojnë si në pranverë. Nga e hëna pritet të fillojnë edhe rreshjet e shiut.